është djali I Qazim Mulletit, Rashid Mulleti. Zoti Rashid, sa vjeç jeni? Rashid, apërësit për dhe tre, këtë më moshim 73 vjeç, 73. Jam I vitit 1930. 1930. Në mes a di, ti nuk e martuar? Ja. A, të vjen keq që nuk e familje, nuk vetë nuk e martuar? Tashi, I thoni fjale, faj që në nga unë, iniciativën timen, në radhë parë, pas edhe rrasana tjera që I dihen, pas e shumë. Qa viti e ndati me babën, pra kur hiku baba që u lërgu nga Shqipëria? Pas në shtatojnë dëse kalë kanë hika ta. Shtatë, sa vjeç të latë? Për në kështë mund shkatër nëtë vjeç. Ta shti drejt, ti ke kujtime dhe mira si babë, apo për të ishte në vrikë, rifte, pa, ja. Për këdhelte, jo, ja, ja. Duhet të mama shu si që ka qenë, për ty si ka qenë, për këdhelte, Mia, nuk e tregoj. Atë ka qenë herë dorë. Ja, kanë qenë tjera kushte dhe tjera edukata që kanë kuptim tjetër. Vetëm ti ka pas të familje magjistër I parë. Vetëm ty të ka pas? Vetëm unë. Nuk të ka vënë herë dorë? Ja, ja, ja. Me shitë komo me nonën ose me bashkëshortë, ka qenë vërtet. Ja, shumë mirë, ose jo. Mirë nëna e më ka që dhomë dhomë me familje pas shtëpisë, I pa don gjithçka kontrollin shtëpisë saj, thotë mirë nëna e më ky. Burra nuk e ka këshumë, mi lem dorë më gjithë, duket si çudi. Qëfar viti jeni internuar? Ne nga fundit dëstenarës. Fundit dëstenarës, po. Deri në atë ko, ishte bërë komedia prefekti e besim dhe bërë? Ikri në atë viti që arë internuar u bërë, më të ebërë. Aja që edhe një nga shkallet në është, që u publiku më shumë edhe morën përsimët. Shumë shi gjitha, më të fillun, më të ka gjitha anë, që thurë, që thotë. Ti ke patur rast ta shikosh komedin në ato vite në teatr kombëtar ku... Ja, unë nuk më shumë atje. E që gjahë, e torë shpe për mu, e sa të venë loj familion, babajim ne personalisht gjithë. Ke vajtë, po. Por, di me thome shtu këte, në atë kohë, u përhap kjo fjallë, si dhe mas ditë e punit, u vëm pankartës I beshin, po shumë të vajo. Po kem që ditë që të shpun ka prefejme që të përtyshin, për vetë ka sa dush, pëse të vetë kërë, në gjatë e ne që di. Edhe, si që kam thonë e herë tjera, një sa venë, unë që në shkollë, një klasë 2 gjimnazë. Kemë rëtë që mësa ka qenë ke materniteti, balë bërkohë sotë një fakultet aty. Pa? Që është aty ka qenë shkolla jonë. Shkolla që mësa? Pa, pa. Ajo ka qenë? Pa, gjimnazë që mësa dhe në fillim. Po, ashtu në të ndërtesi që është aktualisht? Pa, kanë bojnë për para më duke të dhe një. Pa, pa. Pa qa, mraba, ishte modere. Se ne jemi brezi me I rrje dhe duhet të dim të informacionet. Për kur eshte? Të shi atë, ishte premier, herë nata e parë që do jepër, e ishte rrëhej që gjithë dhe. Pa. Herë në Berhojë, ta kam e ti, me me qëndër. Por në ato ishte dhe I grusë sovjetike, ajo ishte përbëtëresh. Ka qenë regjizorja? Jo, jo, nuk jo regjizorja. Ajo ishte mësurë se pësot ajo në Berhojë rusisht. E në mirë dhe dhe me mësurë rusisht, me morë nga shmi me rusë. Pa. Pra atë kohë sa I shkoj. A shu ishte? Edhe u të shikur, dola dhe jesë në mjetë shpedal, furi e madhe, si të thash. Kështë shku, aje si të thush pama e gjithka. Kurioziteti I njerëzit ngulma, që kjo një qënë të njerëz që da dali me remna, që në dojë në Shqipnia e punë, kur, edhe në botë, s'ka prezidenta me lësuqit, ta shovi vetë se ka ndohë, jo Stalina, këtër njerëzit që pa, po mas dekës tyre në botë, ose në I rrasë që Stalini që ishë një dikontore dhe I bojë në lavë dhe të manë, në atë ditë, që mjetë dhe drejnë sa fletë. I thonë, aja dole me mojë shkejtë me shku në shkollë, që e pa, mi për të shi dole të sa njerëz, Në është edhe I kam gjahë, nuk e një dhe djali që ka marrë pjesë, kaluet e pjesë, nuk e kam gjahë. Po, të kujturë si jam unë, do një fjallë, e kaluet vetë I birë. Sa plej birë, mërë djarë dhe si talë dhe babë dhe shumë, nuk kam qenë mërë, mërë, s'kam qenë atje, nuk kam qenë mërë, sotit, pa qërë një ti duket aty, si duhet kam dhe një pare, jam mërë, e që më gjithë me lajë. Dhe se shkove shkollë, shkove Dara se është interesë ma... Po, vërdu. Ka I lidhja, është të mamë, e bukërë. Për të sërë. E se shkumë në për klasë, unë da, unë ishë klasë gjithë, natë ditë, orë e pakë që rusishë. Edhe jo, hynë e rusi, gru e pjetë, që janë gjerdet vjeqare, jo. Pa një përvezë shumë, shumë me autoritet. Edhe bërë një apelit, unë për të ishë në punë, I punit, bimë në sysi, kërë bëtë apelit, kërë në sysi, Mërën, thë thë, rësit se stitë është I pak zatë, thë, teatrë, thë, këmë pa. Ata kalon, ajtë, kjo është! Ajo, pe pasu fare. Që,
Unë së në mërë, po thërë ashtu, si së thë, po. Edhe ajo, ishte i mendinitet, i qëtësojt mi, i bajt mi, do shohë, po shohë, ne. Filoj më morë, si është e vërteta, të shimë, do të dajo, spjegime. Po ko është baba, në Itali, gjallë, po. Po dhe në në të, po, mëram, po i kom pa, mëram, po, ju pa është, po, mus pa morë me nëse kjoj, dhe kështë në bërbe për shkojnë, me anonime, do, nuk shkruar, temë në të manë. Ale jo duke të qudi, edhe shohë e duke, më thë, unë kam qenë Itali tre vjetë, kam punu, kam studiu letërsi italiane. Ishte kulturë, edhe nuk desh me më fy muda, që më të edhe i fyrë, si më një umë, si diskriminu më të në të klasë, po shohë dhe e marim e betë, po bo ma betë, e kalu e orë gjithë me mua mua për mua, asë marim si më hishë të thurë, edhe kur iku, me ti gjithë mënë për fasohë nuk ju bindë hala, u jo vaj një kom dalë për avëtë. A shita! Erdo pa me. Jam. Ma e qikëre. Ka dhe ne. Te me ta se ke ma shmo kli. Ha. Ka dhe. Ha me ka. Pa ku ome. Pa fute ka pini një këtë ke. Pa ku ome. A vën me a mund sa ka pini të mollë ke. A më se një ke ullë. Ma më tante. Një më ke dullë. O Qazim, ore Qazim, puna jo të aferim, gamor ti, gamor kush buni, sot dhe nesër vlot druni. Me Besim Livonjën, autorin e komedisë. Baba ka pas një me? Ja. Baba jo. Ai mund ka arrestuar, ri. Si të janë trik, i janë arrestuar për një moment, i gjoj ka liru, si një demonstrat, i gjoj, i meri dhe të redit, i lirohin, edhe këjmë duke në mato. Po, këj ka pas shëgjime një alibish, a i ka qenë heroj popli, dhe shëgjime. Po, e ti. Alibish, dhe të këshim misi shumë, unë e kom njëzë alibish, si pa të gjoj të rrit, do, kam njëzë i rrit, dhe me. Se muta, shi po mjëzë? Po kështë po si pëgjimi. A i pas taj ponoj me një vëndë si duhet, a dolin malë dhe dolin nuk e di, pa ko, me kom pa telefon këtu. Ti vete ke një Besim Livonjën? Pa, kom një, edhe para shlirimit dhe mas shlirimit. Po, për komedin, i ke thonë e fjallë, atë ka thonë? Ja, nuk e thashë, si thashë gjasë. Ishtë pak me spes, do të ditë të mëthej s'kom një indijume dhe i, që me thonë, me mori një qëndrim anti-komunist, anti-pushet. Po Mihal Popin që ka interpretuar? Ja, nuk e një. Mihali ka polu dhe gjatë kohës pare se bjot shlirimit, ka qenë teatr. Ka qenë artë? Pa. Mili kom thoni e njërë, në gjarë i stjetë. Po ju të atën kone palën, por ka lujtë pjesë shumë. Ata e ka lujtë disa aktorë. Pa. E ka lujtë Mihal Popi i pari, e ka lujtë Ligorin Gjoja, Bert Ndrenika, edhe Gjemil. Kus? Gjemil Tagani. Nuk e dhjeve Gjemil. Po, edhe Gjemil Tagani ka... Një pjesë shko, nuk e dhjeve shkaf. Tashti, pjesë drejt, nga gjithë këto, aj sa ke parti, ku shë interpreton... Po, se kam pa, njën kobi, nuk e kam pa, aji... Se ke pa. Ishi shumë jera njëri. Stop. Po, një dialek shumë, seksum tjera, me si... Pra, nga këto katër aktor... Ska një në si për ne, aish. Jo, mirë, dakor, jo për të vërtetat, për të vërtetat. Jo, pa edhe ku shë ka luqë, si ka të kanë qenë punëtorë, si gjithë tjerë. Me në njërën prej aktorëve, jetë akua për shumë me Robert Dërë. Robert Dërë kam të ku, ka një 5-6 vjetë, a i mjëmë të. A mani qikin ati? Jo, unë kam folë me të mire që dhe pëtë të vëndës, në atë kohë. Edhe unë njëllë, më rrasë i me shokë, e unë një njëllë, njëllë, pa këte e ke djaliotë, i thoi dhe i të shakë, në të bërë. Kushtë të kushtë të? I shoko i më. Marë dhe më ka qëti bërë atë tjetër, më dhëfë. Kur bërë, bërë shushatën elektorale, në atë dyshit, ishte për rejtën një katunë, në katunë e ti, për më atë fjalima, më dhëfë, kontë e komorime, në lejë këte, me propaganda, dhëfë. Një djarë dhe i shetë në dolje, të dhëfë, marë ti, a i ero bërë dhe pas të shetë me t'i kështë që si më lejtë ka 58 më dhe detë që demokratinë, më zumë ushtë, më zumë ushtë, që është e vërdetë, dhe po. Tashti, ajo është vepër artistike, arirë, se ti e njëri i ledzuar, pa më vërshisht e i vujtër, po kënduar libra gjatë gjithë jetë të sëndë, unë e di se qa informacione ke, qa biblioteke ke, qa kulturë e ke. Tashti duke parë vetën, duke shkëputur vetën si personajë, jase komedie, artistikisht, është realizuar? Dhe qa vlerë është ka ajo? Jo e kërësua që është atërëm, dialekt të tjera, është vetë, dialekt ka seks humor, humoristik, humori. Po. Është inteligenza e humori, sarki, satira, to.
janë inteligent, njerëz që disponojnë diçka. E popullit e ka pas gjithmonë, si Shkodra, që ka gjithmonë sukses teatri Shkodrës, se strada, pa. Edhe gjua, shojtohet me praza. Por... Sa përqind vërtete ka atje? A du s'ka përqind vërtete s'ka, a du ka vetëm emri i vërtet. Asi një atje ndoga vërtet. Unë bide këtu më ka rridonë, ku ka po më abetë dhe shumë njerë. Mërë të di me që adhë, ti ka që kundushtarje, për e pa e pranojmë historikisht, si thoti, se ju kini shkoj qëtoj, ata shkojshin. Po të patën me në mund shkishet me në në temë, se në manu kjo është nuk është lishme jë. Ose janë lishme, të vejshin njerin në vebër, pa e pyta, pa e marë, apo jo, të drejtën, nuk shkruhet, vebra. Ata, ishte autoritarizm, ishte diktatur, ishte... Totalitarizm, gjithon, regjim totalitar, nuk njifte të gjore, shifte qëllimin e saktum, si thot, asaj, i shërbet.